الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي اكرمنا بالايمان وشرفنا بالاسلام وجعلنا من امه سيد الانام. وكبروا الله تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. سبحان الذي جعل هذا اليوم عيد سعادة، وكبروا الله تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: قال يا أبت افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وكبروا الله تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. صدق رسول الله فيما قال. Të nderuar qytetar, vëllezër dhe motra, falënderimi i takon Zotit të botëve, i cili na mundësoi që të arrijmë këtë ditë të madhe feste me shëndet, me zemër të pastruar dhe me shpresë të ripërtërirë për Kurban Bajram. Paqja dhe mëshira e tij qofshin mbi të dërguarin ton, Muhammedin alayhi salam, mbi familjen dhe shokët e tij, si dhe mbi të gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e drejtë. Festa e Kurban Bajramit është ditë gëzimi, por edhe reflektimi. Është ditë kur i kujtojmë mëshirën e Zotit, faljen dhe begatin që Ai na dhuron. Është ditë kur ne si besimtar, por edhe si shoqëri, i kthejmë syt edhe më shumë drejt njëri tjetrit me dhembshuri, solidaritet dhe përgjegjësi. Kurban Bajrami është ditë e madhe, ditë adhurimi, sakrifice dhe solidariteti. Është kujtim i gjallë i sakrificës së madhe të pejgamberit Ibrahim alayhis salam, i cili me bindje të plotë ndaj urdhrit të Zotit ishte i gatshëm që ta flijonte djalin e tij Ismailin. Në lidhje me këtë, Zoti në Kur'an thot: Ja kështu ne i shpërblejmë punëmirët. Ai ka qenë vërtet një nga robërit tanë besimtar. Kur ata të dy babë e bir ju nënshtruan urdhrit të Zotit, ai zavendësoi Ismailin alayhis salam me një kurban të madh. Zoti i madhërishëm thot: Kjo me të vërtet ka qenë një sprovë e qartë, dhe ne zavendësuam atë Ismailin me një kurban të madh. Sot ne jemi mbledhur në këtë xhami dhe në të gjitha xhamitë e tjera të vendit tonë të lirë, jo vetëm për të falur dhe festuar këtë ditë të madhe për besimtarët, ditë e cila bashkon sakrificën me përkushtimin, por edhe për të prekur një ndër vlerat më të thella të besimit islam, thellësitë më të ndritura të besimit tonë. Kjo është një ditë që nuk e kufizon gëzimin në formë, por e rrënjos në zemër, aty ku sakrifica, falja dhe devotshmëria bashkohen në një kulm të lartë shpirtëror, për ta jetësuar më të dashurën për hir të së vërtetës hyjnore. Prandaj, për haxhin mund të themi se është një rikthim te burimi i jetës, një udhëtim kah vetja e thellë, kah ajo pjesë e shpirtit që përkulet para Zotit me përulësi dhe ngrihet me dinjitet. Është akti suprem i pastrimit shpirtëror dhe i besimit që shndërrohet në përjetësi. Andaj nuk ka gjë më të bukur se sa të jesh në vendin ku shpirti gjen qetësinë e përjetshme. Sot, haxhilerët tanë të dashur, burra dhe gra, edhe nga Kosova dhe trojet e tjera shqiptare, kthehen nga Arafati në Mekën e Shenjtë. Me ballin lart dhe zemrën lehtësuar, ngase ata përfunduan edhe një obligim jetësor për Zotin xhelleshanuhu, duke vendosur haxhin si një akt kulmor të pastrimit moral dhe shpirtëror. Muhamedi alejhi selam, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të, ka thënë: Haxhi i pranuar nuk ka shpërblim tjetër përveçse xhenetit. Le të kumbojë ky Bajram si një thirrje e qartë për më shumë dashuri, për më shumë drejtësi dhe për më shumë unitet. Le të jetë një ditë që nuk mbetet vetëm kujtim solemn, por një nxitje e gjallë për të jetuar me vlera, për të ndërtuar me besim dhe për të qëndruar me dinjitet në emër të paqes, besimit dhe të mirës. Të dashur qytetarë, Kurban Bajrami na mëson se feja jonë kërkon sakrificë, jo vetëm në aspektin material, por edhe në përpjekje për të përmirësuar shoqërinë, për ta ruajtur atdheun, për ta forcuar familjen dhe për ta mbrojtur të ardhmen tonë. Sakrifica që kërkohet prej nesh sot nuk është ajo e pejgamberit Ibrahim alejhi selam, por është sakrifica për të ruajtur moralin, kulturën, gjuhën dhe vetë ekzistencën tonë si komb. Sot sakrifica është që t'i qëndrojmë afër familjes, t'i edukojmë fëmijët në frymën e drejtë fetare dhe kombëtare, si dhe të kontribuojmë për të ardhmen e vendit tonë. Ne duhet ta mbrojmë Kosovën, jo vetëm me fjalë, por me vepra konkrete. E njëra ndër to është edhe forcimi dhe edukimi i familjes si bërthamë e shoqërisë. Ne jemi vëllezër dhe motra mes vete. Prandaj duhet të jemi mbështetje për njëri-tjetrin, veçanërisht për ata që kanë zgjedhur të kenë familje të madhe. Pse? Sepse ata po e mbajnë gjallë kombin dhe besimin. Në këtë kohë Kosova po përballet me një rënie serioze të natalitetit. Familjet e reja ngurojnë të lindin më shumë se një apo dy fëmijë për arsye të ndryshme, shpesh ekonomike, por edhe për shkak të frikës dhe pasigurisë. Disa po migrojnë nga Kosova dhe vendet e tjera shqiptare. Disa edhe në këtë kohë kur ne po flasim, Në shtetet përreth nesh po asimilohen duke humbur gjuhën shqipe si gjuhë të nënës. Dhe ne kemi ngelur vetëm spektatorë pasivë. Por le të kujtojmë se parimet e fesë sonë nxisin që neve të kemi familje të madhe dhe të mos frikësohemi për riskun e tyre, ngase atë e ka garantuar Krijuesi ynë. Zoti i Madhërishëm në Kur'anin famëlartë ndër të tjera porosit duke thënë: S'ka asnjë gjallesë në tokë që të mos i ketë mjetet e jetës për prej tij. Ai di vendbanimin e saj dhe vendin e vdekjes. Të gjitha këto janë të shënuara në librin e qartë. Muhamedi paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi të ka thënë, martohuni me gra që lindin shumë dhe që janë të dashura, sepse unë do të krenohem me numrin tuaj përpara pejgamberëve ditën e Kiametit. Ky ajet dhe hadithi i cekur më lart na ftojnë ta shohim familjen e madhe jo si barrë dhe frikë nga risku, por si bekim dhe kontribut për shoqërinë dhe për kombin. Kosova ka nevojë për më shumë fëmijë, për më shumë të rinj, për jetë më të mirë. Kombi ynë po zbehet në numër të vogël të fëmijëve, ndërkohë që shumë familje shqiptare në të kaluar i kanë rritur edhe nga 10 apo më shumë fëmijë. Në kushte shumë më të vështira se sa sot, atëherë kur ishim të okupuar me një okupim klasik nga Serbia. Nataliteti si strategji kombëtare dhe fetare për mbrojtjen e atdheut dhe fesë, ndërlidhet me mbijetesën kombëtare, identitetin fetar dhe sigurinë shtetërore. Historia e kombit tonë ka kaluar nëpër sprova të rënda. Një ndër sfidat më të mëdha në ato kushte okupimi ka qenë mbijetesa, jo vetëm fizike, por edhe shpirtërore, kulturore dhe identitare. Në këtë kontekst, nataliteti apo lindshmëria nuk ishte thjesht një fenomen biologjik e statistikor, por një strategji jetike që prekte në rrënjë sigurinë, zhvillimin dhe vazhdimësinë e kombit tonë dhe fesë sonë. Vatani nuk mbrohet vetëm me armë, por mbi të gjitha mbrohet me popullsi të shëndoshë, të arsimuar dhe të ndërgjegjshme. Në këtë kuptim, nataliteti është një lidhje e fortë strategjike për mbijetesën kombëtare, sidomos në rajonet ku shqiptarët janë pakicë ose të rrezikuar nga asimilimi. Në këto kushte, rënia e natalitetit është një alarm kombëtar. Shteti duhet të reagojë me shpejtësi të madhe, të mbështesë familjet me politika pro natalitetit, siç janë punësimi i dy prindërve, lehtësimet ekonomike, mbështetja për nënat shtatzana, kujdesi për fëmijët e tjerë. Shteti duhet të ketë strategji konkrete për ndihmë ekonomike, arsimore, shëndetësore dhe sociale për këto familje dhe këta fëmijë. Dhe çdo çift të cilët kanë katër e më shumë fëmijë, i propozoj qeverisë që t'ia dhurojë të gjithëve nga një banesë, gratis. Kjo nuk është thjesht vetëm nevojë ekonomike për këto familje, por është edhe përgjegjësi morale, fetare dhe kombëtare, sepse duke përkrahur familjen e madhe, ne ndërtojmë një shoqëri të shëndoshë dhe një të ardhme të qëndrueshme. Duke pasur bindjen se këto familje nuk janë barrë për shoqërinë tonë, por ato janë garanci për të ardhmen e sigurt të vatanit tonë të dashur. Kur një segment i popullatës është në nevojë, dhe veçanërisht kur ata përfaqësojnë të ardhmen biologjike dhe morale të kombit, atëherë intervenimi institucional bëhet obligim moral dhe civilizues. Familjet me shumë fëmijë e ruajnë edhe më shumë gjuhën, fenë, kulturën dhe rendin natyror të jetës. Prandaj përkrahja e tyre është një investim në të ardhmen kombëtare dhe një përmbushje e urdhrave hyjnore për drejtësi dhe për kujdesje sociale. Vëllezër dhe motra, në këtë ditë të bekuar kujtojmë të varfërit, jetimët, të smurët, të vetmuarit dhe njerëz në nevojë. Begatimi i sofrës për njerëzit në nevojë në ditën e Bajramit përmban një akt të lartë solidariteti dhe humanizmi, që mishëron thelbin etik dhe shpirtëror të kësaj feste. Zoti i Madhërishëm na urdhëron duke thënë: Në të vërtetë Allahu urdhëron drejtësi, mirësi dhe ndihmën për të afërmit, si dhe ndalon imoralitetin, veprat e shëmtuara dhe dhunën. Ky gjest nuk është thjesht bamirësi, por një manifestim i drejtësisë sociale dhe i ndërgjegjes kolektive, ku pasuria ndan kuptimin me varfërinë dhe gëzimi bëhet i përbashkët. Në një ditë kur besimtari falënderon Zotin për mëshirën dhe begatinë, ndarja e bukës me të tjerët është shprehje konkrete e devotshmërisë, e përulësisë dhe e dashurisë ndaj tjetrit. Ky nuk është vetëm detyrim fetar, por edhe akt qytetarie dhe përgjegjësie morale ndaj trupit të përbashkët shoqëror. Pejgamberi, paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi te, ka thënë: Nuk është besimtar ai që fle i ngopur derisa fqinji i tij është i uritur. Të dashur besimtarë, në këtë ditë të festës së Kurban Bajramit, le ta falënderojmë Zotin e Madhëruar për gjithçka që na ka dhënë. Le ta mbajmë gjallë sakrificën, dashurinë për njëri-tjetrin, për vatanin, si dhe të punojmë për një Kosovë. me më shumë jetë, me më shumë fëmijë dhe me më shumë shpresë. Le të jetë ky Bajram një thirrje për më shumë drejtësi sociale, për ndihmë të ndërsjellë, për bashkim dhe dashuri ndërmjet njerëzve, për më shumë ndërgjegje, për ta bashkuar mendjen me zemrën, dijen me përgjegjësinë dhe suksesin në shërbim për të mirën e përbashkët të vendit tonë. Zoti e bekoftë popullin tonë, Zoti e ruajtë Kosovën, Zoti e bekoftë familjet, i bekoftë familjet tona dhe na udhëzoftë në rrugën e drejtësisë dhe të mëshirës. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala man la nabiyya ba'd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala ta'ala fasalli li rabbika wanhar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.